Mirë mëgjesi, juroj një super, super, super dit. Pra po të shikoni ajo që unë kam shkuar sot është unë kam një ëndër. Dhe unë mendoj që unë kam një ëndër është fjalia më fuqishme ndonjëherë. E shkruar, e lexuar, e dëgjuar. Sepse ne jemi këtu jemi sot, pra shoqëria është aty ku është, sepse disa njerëz kanë patur ëndra dhe kanë punuar për këtë ëndra për t'i bërë realitet. Unë jam këtu ku jam, pra unë kam këto syze që kam, sepse dikush, dikur, ka pas një ëndër për t'a bërë këtë model. Unë jam në këtë makinë që jam, sepse dikur, dikush, ka pas një ëndër për t'a bërë këtë makinë. Dhe edhe pse ka të gjithë tjerët mund t'a kenë kundërshtuar, ka qenë pa mundur, ka qenë vështirë, ja ka arritur, ja ka dalë. Unë kam një ëndër. Është fjalia që ndryshoi Amerikën, dhe mbasi ndryshoi Amerikën, ndryshoi gjithë botën. Unë kam një ëndër. Është ajo fjali që unë besoj të gjithë secili prej nesh duhet ta përdor për veten e vet, për familjen e vet, për biznesin e vet, për shoqërinë e vet, për shtetin e vet, për kombin e vet, për Europën, për gjithësinë, për gjithë universin, për emocionet e veta, për lumturinë e vet, për financat e veta, për gjithçka të veten. Dhe nëse ke një ëndër, dhe nëse me të vërteta do atë ëndër, atëherë ndiqe. Sepse nëse nuk e ndjek, ajo ngjelet thjesht një ëndër. Dhe si thot Les Brown, është nga ato gjëra që ti do të pendohesh para se të vdesësh. Apo dhe nga ato gjëra që kur ti t'jesh plak dhe i vjetër dhe nuk ke më fuqi për të bërë asgjë, as fuqi fizike, as fuqi mendore, as fuqi emocionale, as fuqi shoqërore, as fuqi financiare, atëherë është ajo gjë që ty do të bregos, do të bëjt mërzitesh, do të bëjt ndjehesh jo mirë. Dhe as një gjë nga ato ëndra që ti ke ndjekur, je përpjekur, i ke arritur apo si ke arritur, nuk ka rëndësi. Dhe mbase ke dështuar shumë herë, as një nga ato ëndra nuk ka për të ardhur ty në mendjen tënde dhe të thotë, pse nuk e provoa, pse nuk e bëra, pse nuk ja dola, sepse ti bëre gjithçka munde atë kur munde me gjithë potencialin tënd që kishe, me gjithë kontaktin, me gjithë fuqinë tënde dhe u përpoqe. Prandaj unë kam një ëndër, është fjalia tok fjalshi më i fuqishëm që se cili prej nesh duhet ketë. Unë kam një ëndër. Dhe unë besoj që se cili prej nesh ka një ëndër. Unë kam shumë ëndra. Dhe nga një dëgjim që bëja, apo shikim që bëja parë ditë në Netflix, të një dokumentari nga libri Sekreti, atër unë kam një ëndër në kupton që ti, para se ta kesh të ëndër, dhe mbasi ti e vizualizon këtë ëndër, atër deklaroje që e kërkon. Pra kërkoja atë, përpiqu që ti të tregosh të tjerëve, ti tregosh botës, ti tregosh vetes tënde, ti tregosh universit, që unë e kam këtë ëndër, unë e dua këtë ëndër. Dhe mbasi ti e bën këtë gjë, fillo të besosh tek vetja jote. Pra mund do atë ëndër që ke, atë qëllim që ke, atë vizion që ke, atë projekt që ke, atë qëllim madhështor që ti vendos për veten tënde, për jetën tënde, mundohu t'ja u tregosh të tjerëve. T'ja tregosh vetes tënde herat parë, pasaj gjithë të tjerë. Dhe mbasi t'ja u tregosh të tjerëve, imponoja vetes tënde, besoja vetes tënde, thuaj vetes tënde që unë e kam. Jo, unë e kam mëndër, po është e imja. Dhe në moment që ti e beson, e vetëm ajo gjë që duhet bësh, është prite sepse do të vi. Sepse ti ke lëshuar energjinë tënde në gjithë universin, në gjithësi, në natyrën, ke lëshuar të karmën tënde gjithandej. Dhe nëse kjo ëndër është e lidhur me besimin tënd, mbasi ti e kërkon atë, dhe kuptohet gjithkohën duke bërë maksimalisht për ta arritur ëndrën tënde, vetëm prite se do të vi e realizuar. Nëse vjen pas një dite, pas një jave, pas një muaj, pas një viti, pas dy vjetësh, kjo është e papërcaktuar dhe nuk është në dorën tonë. Është në dorën një gjë shumë më të madhe se sa ne. Por e sigurt që do të vi. Pra un kam një ëndër. Po tia ke ëndra. Nëse ke ëndra,
më shkruaj ndë një ëndër. Dhe mbasi ta shkruash atë ëndër, ajo që ti bën është bësh në një farë mënyrë atë ëndrën që ke ja u tregon të tjerëve. Dhe nëse ja tregon të tjerëve, ti e ve vetes tënde pra një lloj përgjegjësie. Dhe kjo përgjegjësia është ajo që duhet bëhet ty të shkosh një nivel tjetër, të përpiqesh më fort, më shumë, dhe derisa ti ta arrish atë ëndër. Po nëse e mban vetëm për veten tënde, pa ja imponuar vetes tënde, pa ja treguar vetes tënde, pa ja treguar tjerëve, pa ja thënë universit, atëra ëndër do rrijë gjithmonë thjesht një ëndër. Siç e kanë të gjithë të tjerët. Deklaroje këtë ëndër. Kërkoje këtë ëndër. Ndiqe këtë ëndër, besoje këtë ëndër, arrije këtë ëndër, pranoje këtë ëndër. Hej, kalofshi bukur, dhe mos harroni, you rock, but I rock too.